Shqipëria fal pozicionit të favorshëm gjeografik, renditet ndër vendet me kushte klimatike shumë të favorshme për shfrytëzimin e energjisë diellore. Kjo alternativë burimeve të energjisë vlerësohet nga ekspertët si mjaft premtuese për zhvillimin e qëndrueshëm. Diversifikimi i burimeve të prodhimit të energjisë ka tërhequr vëmendjen dhe po shihet me interes nga sipërmarrja private dhe sidomos bizneset e vogla të mesme për të garantuar autonominë e furnizimit me energji elektrike. Investimet për instalimin e paneleve fotovoltaike po rriten vazhdimisht dhe shtrihen në të gjithë territorin e vendit. Ato mundësojnë prodhimin dhe rritjen e energjisë, por dhe mbrojtjen e mjedisit pasi energjia diellore përbën një burim të pastër dhe të qëndrueshëm. Intensiteti i lartë i rrezatimit, kohëzgjatja në shumë ditë të vitit, klima mrzitore me një dimër të butë dhe të lagësht, si dhe vera e nxehtë dhe thatë përcaktojnë një potencial energjetik të favorshëm për të shfrytëzuar në vazhdimsi. Në vim të hartimit të politikave mjedisore dhe zhvillimit të qëndrueshëm, qeveria shqiptare është angazhuar në përmirësimin e kuadrit ligjor për ta njësuar atë me legjislacionin dhe normativat mjedisore të Bashkimit Evropian. Përdorimi i energjisë së rinovueshme konsiderohet me mjaft interes në disa drejtime, si zvoglimi i emetimeve të gazra serr, diversifikimi i furnizimit të energjisë dhe një varësi të zvogëluar nga tregjet e karburanteve fosile, në veçanti nafta dhe gazi. Rritja e burimeve të rinovueshme të energjisë është një mundësi e shtuar për punësimin, formimin profesional dhe zhvillimin e bizneseve të reja edhe në zonat rurale. Aerosol Energy Construction është një ndër kompanitë që tashmë ka fituar një përvojë të pasur për sa i përket instalimit të paneleve fotovoltaike. CEO i kësaj kompanie, Ormir Shqari, tregon se tashmë është të kaluar skepticizmi i fillimit dhe përdorësit familjar e bizneset kanë fituar besimin e nevojshëm për zbatimin e projekteve inovative për energjinë diellore. Kemi 3 vite që punojmë në fushën e sistemeve fotovoltaike. Kemi punuar në gjithë Shqipërinë me një përhapje të gjerë dhe një punë shumë të madhe që kemi bërë. Tani po punojmë në malësi të madhe ku kemi një ndër pikat më të mëdha të subjekteve si bimëve medicinale, restoranteve dhe shumë bizneseve tjera. Ky biznes në vitet e para kur ne filluam ishte shumë skeptik. Shumë persona nuk besonin që ky biznes mund prodhonte energjinë e nevojshme për të suportuar nevojat e tyre konsumatore. Por tani mas 3 viteve punë, gjithë bizneset janë shumë të kënaqura dhe rezultati është i sigurt dhe nga 2 deri në 2.5 vite dhe 3 vite i gjithë investimi nxirret nga instalimi i paneleve fotovoltaike. Unë jam ekspert mjedisor dhe shumë vite përpara dashuria për mjedisin më bëri që unë të dashurohem edhe me këtë punë. Rujtja e ambientit është një nga faktoret. Kompania ka 3 vite që operojmë në tregun shqiptar dhe kjo nisi si kompani undërtu me dashurinë që ne kemi për mjedisin. Unë si ekspert mjedisor, shumë kohë përpara mendosha që mbrojtja e ambientit është një ndër kauzat më të forta sot në botë, e cila duhet promovohet nga gjithë ne. Arsyeja është se siç po shohim ngroja globale shumë problematika, ndryshimi i motit. Gjitha këto na bëjnë që ne të ndërmarrim masa të ruajmë mbrojtjen e ambientit. Por instalimi i paneleve fotovoltaike është edhe diçka tjetër. Përveç mbrojtjes së ambientit, i jep konsumatorit, i jep dhe klientit edhe mbrojtjen konsumatore në harxhimin e energjisë. Impiantet fotovoltaike, gjithë investimi realizohet përmes një kohe shumë të shkurtër, 2.5 vite deri në 3 vite, është gjithë nxjerrja totale e investimit. Ne jemi një kompani që punojmë me standarde shumë të lartë të certifikueme europiane dhe me gjithë standardet e kompanive më të larta të cilat marrim teknologjitë e fundit. Pra në çdo rast ne njehim çdo moment teknologjinë, inovacionet e fundit që nga Kina, që nga Europa, që nga Gjermania dhe gjithë vendet e zhvilluara për të realizuar një impiant i cili jep maksimalitetin e prodhimit të tij. Ne jemi duke punuar në gjithë Shqipërinë dhe në këto momente ndodhemi në Malësinë e Madhe. Subjektet ku ne kryesisht jemi duke punuar janë hotele, restorante, bare, përpunimi i bimëve mjekësore, fabrika të ndryshme të prodhimit, të cilët mbrojtjen e instalimit të impiantit fotovoltaik, ato nxjerrojnë energjinë e tyre konsumatore pranë ose shehjes. Ky investim është një investim i cili shlyhet për një afat shumë të shkurtër dhe duhet ju shpreh si garancia e këtij investimit është e garantuar 100%. Panelet fotovoltaike kanë një garanci 25 vjeçare, si dhe invertorat kanë garanci 10 vjeçare. Dhe tani flitet që ky investim është minimalisht për 50 deri në 60 vite, dhe mos më shumë. Pra, nëse flasim se kena një garanci 25 vjeçare, flasim që në punë ne do kena një prodhim 50-60 vjeçar.
Sqari po nëse në punën e përditshme kanë zbatuar përvojën e fituar nga bashkëpunimi me partnerët kinez, duke përdorur edhe materiale të cilësisë së lartë të importuara nga Kina. Në punën tonë të përditshme ne njihemi gjithmonë teknologjitë avancuara dhe teknologjitë fundit. Unë kam mulltuar disa herë në Kinë, duke qenë që Kina si një vend lider i teknologjive të zhvillimit në kohët e fundit dhe kemi marrë shumë kontakte dhe shumë vizita atje për të parë ndryshimin e teknologjive që vijnë tek panelet fotovoltaike. Tani ne sot si flasim me Rosol Energy Construction punon me panelin e fundit, qelizën e fundit celulozë në type, e cila është sot më eficientja dhe më fitimprurësja për instalimin e paneleve fotovoltaike. Unë kam mulltuar që nga viti 2008 pa hapur këtë biznes shumë herë në Kinë dhe Kina si shtet inovator gjithmonë ka përfaqësu dhe ka ullhëheq tregun botëror. Ne punojmë me shumë kompani të mëdha kineze të cilat na ofrojnë cilësi dhe standard shumë të lartë në prodhimin e tyre. Kina është një vend i cili po zhvillohet dhe po ecë shumë përpara. Gjatë shumë udhëtimeve të mia në Kinë kemi vendosur shumë kontakte me kompani kineze, inxhinier elektrik, inxhinier prodhues paneleve fotovoltaike, me fabrika të cilat prodhojnë invertera dhe pjesën tjetër të kësaj strukture, me projektues të paneleve fotovoltaike dhe kemi zhvilluar shumë vizita në mënyrën e prodhimit të cilësisë së tyre, në mënyrën e prodhimit të celulave të paneleve fotovoltaike dhe duke njekur gjithmonë dhe duke pasur inovacionin dhe teknologjinë e tyre për të ecur sa më përpara. Është një privilegj të punosh me Kinën pasi tani suporti maksimal dhe nga ana e internetit dhe lidhjeve të shkurta që bëhen me apse online dhe me video call na jep shumë mundësinë që ne të kontaktojmë dhe na ka shkurtu distancat me Kinën. Pra shërbimi është njësoj për ne, pasi ne marrim gjithë frytet dhe gjithë shërbimet edhe online. Specialistët kinezë na ofrojnë shërbimin online tyre në gjithë nevojat tona specifike që kemi gjatë punës tonë në punën e përditshme. Kjo na ka ndihmuar shumë që të jemi shumë rezultativ dhe shumë efikas me gjithë klientët dhe impiantet fotovoltaike ku kemi montuar. Çmimet dhe cilësia e Kinës, pavarësisht distancave të transportit, ne na mundsojnë që të jemi shumë konkurues në treg në këtë biznes. Ne kontrollojmë çdo fabrikë që ne punojmë, shohim gjithë certifikimet e mundshme të tyre dhe gjithmonë njehim teknologjinë e fundit nga inxhinierët e kompanisë tonë për të realizuar më të mirën e mundshme për klientin ton, që të arrijmë një eficiencë maksimale të prodhimit të impiantit ton fotovoltaik. Teknologjia e instalimit të impianteve fotovoltaike është një interes shumë i madh në konsumin dhe në vetëmbrojtjen e biznesit. Duke parë tani rritjen e shumë problematikave dhe faktorëve, ne ju me impiantin fotovoltaik ju zeroni faturën e energjisë elektrike. Dhe kjo faturë e energjisë elektrike zerohet minimalisht për 50 vite. Pra, ky është interesi më i madh që sot ka biznesi për instalimin e paneleve fotovoltaike. Zhvillimi i këtij biznesi të paneleve fotovoltaike nuk është më si më përpara, rritja e konkurrencës ka bërë që të reduktohen edhe çmimet. Pra, kjo është edhe një favor për biznesin i cili përfiton në këtë mënyrë një impiant me një çmim shumë të vulitshëm. Kërkesa e madhe tani e gjithë bizneseve shqiptare, ne na detyron që të fokusohemi shumë më mirë në teknologjinë dhe në mënyrën e zbatimit të këtyre projekteve. Këto impiante fotovoltaike, përveç që realizojnë prodhimin energjisë që ju duhet për biznesin tuaj, nëse i shohim dhe nga ajri, kanë një pamje shumë bukur nga lart, i japin dhe një bukurie estetike dhe vetë peizazhit natyror. Zbatimi i kësaj teknologjie kërkon edhe ekspertë të certifikuar dhe specialistë mjaft të aftë. A ka vështirësi për sa i përket gjetjes së tyre? Në vitet e para kishte shumë vështirësi dhe ne kemi marrë staf i ardhur me shkolla nga Europiani, nga Universiteti Europiani, për shkak sepse nuk ishte shumë e përhapur fusha dhe specialistët ishin shumë vështirë. Por tani kompania jonë ka realizuar shumë trajnime, i cilit këto trajnime fillojnë që nga specialisti i thjesht, inxhinieri projektues, inxhinieri zbatues dhe pas trajnimit ne nxjerrim shumë staf të kualifikuar, pasi ne në gjithë instalimet tona përdorim një standard evropian në montimin dhe certifikimin e impiantit që ne realizojmë. Në këtë sektor gjithë panelet dhe inverterat janë gjithë që ne marrim gjithë standard të certifikimit evropian, siç janë TUV ose certifikime tjera europiane dhe në bazë tyre ne kemi një standard brenda kompanisë tonë i cili certifikon instalimin, i cili quhet brenda standardeve TBE. Ne kemi një manual TBE-s i cili realizon që ky standard instalum të jetë
i përputhen me gjithë standardet e bashkimit evropian. Në fund të gjithë këtij procesi, ne realizojmë një akt validim i cili dorëzohet dhe klientit. Ne kemi një avantazh shumë të madh sepse ne monitorojmë 24 orë online gjithë impiantet tona dhe ky proces ne na ndihmon shumë për të zgjidhur edhe problematikat online me ekspertët tonë nga zyra, me inxhinierat tonë, por na ndihmon shumë edhe që dim çdo defekt në mënyrë dhe në kohë reale. Mirë se erdhe. Je dashur me publikun, a? Malësia madhe edhe pas që i dashurum thith vet dashurinë e saj me bukuritë e saj si ka. Me sa vëre është të i kaluaj skepticizmi fillimit për sa i përket instalimit kësaj teknologjie? Po, tani në fillim shumë njerëzit ishin skeptik, tani gjithë besojnë sepse rezultatet janë të prekshme. Kemi impiantes që kemi instalu 2-3 vite dhe rezultatet janë gjithë rezultative i 100% efikase. Malësia madhe sot po arrin një nër pikat atraksionet më të mëdha turistike në gjithë Shqipërinë. Kjo i ka bërë të domosdoshme edhe instalimin e paneleve fotovoltaike për uljen e kosteve në gjithë shërbimet turistike që janë në Malësinë e Madhe. Ne shpresojmë që këto investime shumë shpejt Malësinë e Madhe për 2-3 vitet e fundit gjithë bizneset do kenë një investim të tillë për panelet fotovoltaike. Ndollemi në qendrën e Malësisë Madhe në Kuplik, një peizazh i mrekullueshëm që nga liçeni i Shkodrës deri te Alpet, ku gjithë bizneset po e shohim edhe investimet fotovoltaike në rritjen e mjedisit dhe zhvillimin e qëndrueshëm të bizneseve të tyre. Jemi tek Hotel Holiday, hoteli më i mirë në Malësinë Madhe dhe pothuajse në gjithë rajoni, i cili fatmirësisht siç jemi sot është full booking për gjithë sezonin. Kjo është një arsye e cila po na jep prioritet që edhe ne si biznese me investimet fotovoltaike duhet të rritemi më shumë. Po edhe bizneset e turizmit, të cilat po përfitojnë jashtëzakonisht shumë nga instalimi i këtyre impianteve. Si përmarrës i pasionant, shprehet optimist dhe falendërues për bashkëpunimin me institucionet e specializuar të sistemit të shpërndarjes së energjisë elektrike. Bashkëpunimi me USSH-s është i domosdoshëm pasi pa miratimin e kontratës të autoprodhuesit nga USSH-ja, ne nuk mund të lidhim impiantin fotovoltaik në sistem. Shumica e instalimeve për momentin janë instalime grid-on, të cilat duhen lejet paraprake nga USSH-ja. Pastaj faza finale është montimi i macit me dy drejtime nga drejtoritë rajonale të USSH-s. Ky është një nga projektet më të mira që ka realizuar kompania Aerosol Energy Construction e Bars Timoni në Shirokë, Munqano Shirokë. Ligji shqiptar përcakton se klientët që prodhojnë energji nga panelet diellore për qëllime autokonsumatore do të nënshtrohen skemës vjetore të matjes, duke ndryshuar skemën e mëparshme. Shqipëria ka kapacitetin prej 500 kWh, shifër kjo më e lartë, krahasuar edhe me disa vende të Bashkimit Evropian.